Ne sot vazhdojmë denoncimin e aferës MTZ, 430 milion euro të provuara që pluralizmi ka parë. Është afera që zhvesh lakuriq shtetin e kapur për fyti nga mafiozët Rilindas me Edi Ramën, që të babëzitur nga vjellja bën 17 vendime të palishme në një ditë. Të një qeverie që përdor, lejon dhe nuk kontrollon qëllimisht një evazion fiskal, pra një vjedhje prej 10 dhe 100 milion euro që shkon drejt e nxepat e tyre për të bler zgjedhjet, për të bler mediat dhe për t'ju mashtruar juve çdo ditë. Është një afer ku qeveria e di shumë mirë me emër e me mbiemër kompanit që përdoren për të vjedhur para tuaja, por nuk Elvis Gishtin, sepse është vet ajo qeveria që i ka ngritur, që i përdor dhe që mbush thesin e korrupsionit për llogari të saj dhe kundër popullit shqiptar. Kemi një afer të zezë kaq të përbindshme që nuk ndalet të përdor edhe të vdekurit, të moshuarit në Brazile, apo ata që janë bari me dhi në Greqi, duke falsifikuar firmat e tyre për të realizuar operacionin e saj mafios, duke i paraqitur si milioner që firmosin e faturojnë 10 milion euro. Kjo aferë zez tregon si asnjë tjetër se mafia qeveris këtu përmes Edi Ramës dhe ministrave të tij, që as nuk guxojnë të zënë emrin me gojë pronarve formal të inceneratorëve. Kemi përballë një organizatë kriminale ku drejtues është Edi Rama dhe pjesë sa janë ministra, kryetar bashkish, sekretari përgjithshëm i qeverisë, drejtor, si dhe një rrjet i tërë, kompanish hajdute të ngritura, vet nga qeveria. Pra qartazi është organizata kriminale më e madhe e parë ndonjëherë e cila ka realizuar dhe realizon çdo ditë edhe këtë vjedhje monstruoze. Kjo organizatë kriminale drejton vjedhjen e vazhdueshme në gjithë vendin dhe oktapodin e inceneratorëve